I gjendur në Shkodër për një vizitë pune, kryetari i Komisionit për Drejtësi dhe Paqe në Gjermani ka pranuar të flasë për TV1 Channel për luftën në Ukrainë, mes këtij shteti dhe Rusisë. Ai shpreh indinjuar duke thënë se nuk është vetëm një luftë mes dy shtetesh, por një luftë që na përket të gjithëve. Obviously, this is an aggression by the Russian Federation. Pa diskutim që është një regres shumë i madh nga rusët dhe pa diskutim një tronditje për botën e civilizuar, sepse kjo luftë ka ndryshuar të gjithë rendin botëror dhe është një sfidë për të gjithë. Së pari për njerëzit edhe miq tanë në Ukrainë, por gjithashtu edhe shumë vendet e tjera të Europës, përmes energjisë, përfshirjes ligjore e të tjerë. Është një fatkeqësi, por kurrësi Rusia nuk duhet ta fitojë këtë luftë, sepse kjo është një luftë që na takon të gjithëve për mënyrën se si ne jetojmë së bashku. Për identitetin ton, edhe si duhet të ngrihemi për të drejtat tona. Jurg Luer, që merret prej vitesh me dy kauzat fuqishme si drejtësia dhe paqja, shpjegon se kjo është luftë e të gjithëve ne, e përpasoj duhet me patjetër ta fitojmë atë.